بسم الله الرحمن الرحيم. Të ndëruar besimtar, do të flasim sot në këtë gjumat begat për khutbën me tem. Cilësia e besimtarve është dashuria për Allahun dhe për të dërguarin e tij sallallahu alaihi wasallam. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون تجيث لفظة من دشوري ذي مظرم ينبر الله أتى e lavdërojmë dhe vetëm për ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Tek Allahu kërkojmë strehim dhe mbrojtje prej të këqijave të veteve tona dhe punëve tona të liga. Atë që udhëzon dhe orienton Allahu në rrugën e drejtë nuk ka kush e lajthit atë prej saj, dhe atë që Allahu e largon nga rruga e drejtë nuk ka kush e udhëzon atë përpos ti. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përpos Allahut i vetëm dhe i paortak, dhe dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është robi Allah dhe i dërguar i ti, mbi të qoftë lavdërimi i madh i Allahut dhe shpëtimet e shumta të ti, mbi familjarët, shokët dhe tjetë ata që pasojnë rrugën e ti me përpikmëri deri në ditën e llogarisë. Rob të Allahut, friksojnë Allahut të lartësuar dhe binduni vetëm ati. Të ndëruar besimtar, cilësi dalluese e besimtarve është dashuria për Allahun dhe dashuria për të dërguarin e tij sallallahu alaihi wasallam. Na përcjell Imam Buhariu, Allahu mëshiroft, në librin e sakt të tij, nga sahabiu fisnik Enes ibn Malik, Allahu qoftë i kënaqur me të, i cili transmeton nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ai ka thënë: tek ai person që gjenden tre gjëra pra tre cilësi, ai me to do të shijojë mbërsinë e imanit. Të jetë Allahu dhe i dërguari i tij më të dashur tek ai se sa gjithçka tjetër poshtë tyre. Ta doj një person pra vllahun e tij vetëm se për hir të Allahut dhe të urrej që të kthehet në mosbesim pra në kufër, ashtu siç urren që të hidhet në zjarr. Rob të Allahut. Pra siç e dëgjuam në këtë hadith, tek ai person që gjenden këto katër çështje që do t'i shpjellojmë, a i me to do të gjej pra do të shijoj në mbëlsin e imanit dhe lezetin e ti. Dhe këto cilësi janë shenja dalluese të dashurisë të ti të sinqert për Allahum subhanahu wa ta'ala. Qështja e parë pra të që të gjuam është dashuria për Allahum. Ka thënë imami i madhi Ibnul Qayyim el Gjauzia, Allahum se roftë atë dhe ne, ka thënë: vërtet Allahu i lartësuar i krijoj krijesat për adhurimin e ti, pra të vetëm dhe të paortak, i cili përmbledh dashurinë e përsosur për të, së bashku me nështrimin dhe bindjen kashiurdrave të ti. Pra Allahun na krijoi që të duam Allahun dhe t'i bindemi dhe t'i nështrojmi urdrave të ti. Baza e adhurimit, pra i ibadetit, është dashuria për Allahun dhe veçimi i ti me dashuri, dhe që dashuria tjetë e gjitha për Allahun. Kështu që robi nuk do bashkë me ta askënd për ti, por se do për të dhe për hatër të ti, pra për hatër të Allahu subhanahu wa taala. Ashtu si që robi do, pra besimtari, do pejgamberët e Allahut, do të dërguarit e ti, do melejket dhe miqt e ti, pra të Allahu subhanahu wa taala. Pra dashuria jon, të dërur besimtar për ta, është prej dashurisë së plot të ti dhe nuk është dashuri bashkë me të. Si që është dashuria atyre që marin përvesh Allahut idhuj, ortak dhe zotra të rem dhe të kot, të cilët i duan si që duan edhe atë. Thotë Allah lërsuar: o minë në nasi me jetëkhidhu min duri lahi endadën ju hibbunëm ka hubillah, o lëdhina amen o shëtë hubbe lillah. Thotë dhe ka prej njerëzve që marin përvesh Allahut idhuj dhe zotra të kot, të cilët i duan si që duan Allahum, por se dashuria besimtarve për Allahum është më e fort.
Duke qenë pra se dashuria për Allahun është realiteti i robrimit. Pra robi, nëse nuk e do Allahun plotësisht, nuk i robërohet atij, nuk bëhet Abdullah robi Allahut. Pra është robërimi ka është i tij dhe sekreti i saj. Padyshim që ajo realizohet me pasimin e urdhrave, pra me zbatimin e urdhrave të tij dhe largimin nga ndalesat e tij. Pra nuk mund të quhet robi besimtar dhe robi vërtet i Allahut nëse nuk i zbaton urdhrat e Allahut subhanahu wa taala dhe nuk ndalohet dhe largohet nga ndalesat e tij. Pra tek pasimi i urdhrave të Allahut dhe largimi nga ndalesat bëhet i qartë realiteti i robërimit të robit dhe i dashurisë për Allahun subhanahu wa taala. Për këtë arsye Allahu i lartësuar e bëri pasimin e të dërguarit të tij Muhamedit sallallahu alaihi wasallam shenjë për të, pra për dashurinë dhe dëshmi të qartë për atë që e pretendon këtë gjë. Për këtë Allahu i lartësuar thotë në Kur'anin Fistik në surën Ali Imran: "Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim." Thuaj o Muhammed njerëzve, nëse jeni që e doni Allahun, atëherë më pasoni mua që t'ju dojë Allahu, t'ju shlyej i gjitha gjunahet dhe Allahu është parës i madh dhe mëshirë plot. Thotë El Hasan El Basri, njëri prej tabiinëve të nderuar, Allahu mëshiroft, thotë një grup njerëz që pretenduan dashurinë për Allahun subhanahu wa taala dhe Allahu i sprovoi ata me këtë ajet. Pra kushdo që pretendon se e do Allahun subhanahu wa taala, del në pa dashuria e tij për Allahun tek pasimi i profetit sallallahu alaihi wasallam. Kështu që Allahu e bëri pasimin e të dërguarit të tij kushtëzim të dashurisë së tyre për Allahun dhe kusht dhe kriter të dashurisë Allahun për ta. Sepse siç kanë thënë të parët tanë, çështja nuk është se ti të pretendosh se e do Allahun, por çështja është që ti të fitosh dashurinë e Allahut. Dhe Allahu atë që e do, e falë, e mëshiron atë dhe nuk e ndëshkon atë, por se e fut atë në xhenetin e lartë. Allahu na bëf prej tyre. Prandaj nuk plotësohet kushtëzimi pa qenë prezant kushti i tij. Pra kushdo që pretendon se e do Allahun, duhet ta pasojë të dërguarin, ashtu që ta realizojë këtë pretendim dhe të përfitojë pra dashurinë e Allahut subhanahu wa taala kësht i tij. Çështja e dytë, Allahu obligatoft, është dashuria e të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam. Ajo është vijuese e dashurisë së Allahut dhe e pandashme nga ajo. Pra ai që e do Allahun duhet ta dojë me dojë mos të dërgojë Allahu sallallahu alaihi wasallam, sepse është ai që Allahu dërgoi për ne që të na nxjerrë nga errësira në dritë. E dërgoi Allahu me udhëzim të plot, me dritë dhe dërgoi mëshirë për të gjitha botrat dhe shembull për tu pasuar nga të gjithë besimtarët. Pra ai që e do Allahun e do të dërguarin e tij dhe do gjithçka që ai do. Më tepër se kaq, nuk beson plotësisht, pra nuk plotësohet imani dhe besimi i robit derisa të jetë i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam më i dashur tek ai sesa jati i tij, fëmia e tij dhe të gjithë njerëzit, siç ka ardhur në hadithin e transmetuar nga Enes ibn Malik në librat e sakta. Robët e Allahut prej shenjave dalluese të dashurisë të dërguarit Allahut sallallahu alaihi wasallam është të duash atë me të cilën ai erdhi me të, pra ta duash librin e Allahut dhe sunetin e tij sallallahu alaihi wasallam. Të besosh në gjithçka që është transmetuar në to prej lajmeve, sepse janë të vërteta. Qoftë ajo në Kur'an dhe qoftë ajo në hadithe të sakta. Të pasosh atë shka është për cilën në to prej lajmeve dhe prej urdresave, si dhe të largohesh sa më largë dhe të mëjënohesh nga jo që gjenden në to pra në Kur'an dhe Sunet prej ndalesave dhe qortimeve kërcënuese. Pra ndaj kujdes nga ta njerës se thonë, ne në mjafton Kur'ani, qëfar gjim në Kur'an, e besojmë dhe pranojmë dhe në hedhin dyshime e bisunetin. Tha janë armisht islamit, duha që në hedhin dyshime në një pjesë të rësishme të shëriat dhe pra të feson, që është suneti sakti profetit Alayhis salam, të sinin Allahu ka bërë dietar, edukator, që janë marrë me shkencën e hadithit dhe me sunetin e Alayhis salam dhe kanë pastruar atë nga i sakti i ti, pra suneti i sakta, hadithi i sakta dhe i dopti i ti, dhe siç e ka ruajtur Allahu Kur'anin,
e ka ruajtur dhe traditën pejgamberike, sunetin e profetit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu është thirrja për tek besimi i të gjitha këtyre pra besimtarit tret në besimin në Kur'an dhe në sunet. Ja për shpërparësi bindjes ka shi të dërguarit Allah s.a.s. Mbi bindjen ka shi çdo kujt tjetër për krijesave. Pra nëse vjen urdhri i pejgamberit dhe urdhri i babës tënd, jepi përparësi urdhrit të pejgamberit selam. Nëse vjen urdhri i pejgamberit dhe urdhri i hoxhës apo imamit apo i shehut, i cili bie në kundërshtim me urdhrin e pejgamberit, lërë më janë urdhrin e hoxhës së shehut të imamit dhe merr urdhrin e profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe thuaj që hoxha im ka gabuar në këtë çështje, sepse ka kundërshtuar urdhrin e profetit sallallahu alaihi wasallam. Pra, tek ai besimtar që plotson këtë çështje, atëherë ai është që e do atë që ai e do Allahun me hak, e nëse jo, atëherë pretendimi i tij se ai e do Allahun është pa prova, pa fakte dhe i pavarës. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم وبارك على النبي الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تدرور بس يبتار جشتي أترت أشت روبي تدوي ني برسون براتي دوي نيرزت نبرجسي vetëm për hatër të Allahut subhanahu wa taala, jo për ndonjë objektiv apo qëllim tjetër. Jo për ndonjë interes të dynjas, pra material të përkohshëm, as për hir të pozitës apo të postit të tij, sepse ka post filani dhe do mbëj dobi me postin dhe me tarafin e tij. Por se në të vërtet e do atë për Allahun, se ai është vëllai i tij në Islam, që beson në parimet e Islamit, i pason dhe i respekton ato. Dhe robi e do vëllain e tij musliman në varësi të imanit të tij. Kur e shef që vllai i tij zbaton urdhën e Allahut dhe largon ndërmjetësat e tij, e pason sunetin e pejgamberit selam, a dhe ringjall dhe fton në të, atëherë do fort atë. Dhe atë musliman i cili bie në kundërshtimin e Allahut dhe dëruar i tij, atë nuk e do pra sa ky i pari. I do njerëzit varësi të zbatimit të urdhresave dhe largimit nga ndalesat. E nëse gjendet kjo dashuri fisnike dhe e kulluar, sepse dashuria me interes dhe me qëllime të ulta dynjaje nuk zgjat përgjithsisht, sepse njerëzit nuk kanë gjithmonë post dhe pozit, nuk kanë gjithmonë të pasur. Allahu i rrotullon ditët dhe gjendjet në situata. Kurse kur ta duash vllain tënd pratër të Islamit, se ai fal namazin, jep zakatin, agjeron Ramazanin, kryen haxhin, rrugët nga gjunahet, e ruan gjunën e tij, nuk merr me thashëteme, me shpife, me mashtrime, do ditë muslimanëve të mirë në merat. Atëre kjo dashuri është ajo që kërkohet. Pra kjo është dashuria ta duash vllain tënd për hatër të Allahut subhanuhu te ala, jo për ndonjë interes tjetër. Dhe kjo është ajo që Allahu subhanuhu te ala shpërblen në botën tjetër. Pra i shpërblen dy persona që janë dashur për hatër të Allahut dhe i vendos ata në hijen e arshit të tij, ditën kur nuk ka hije tjetër përpos hijes së arshit. Ai sa Allahu ditën e llogaritë do të trashë të thotë ku janë ata që janë dashur për hatrin tim dhe për lartësinë time. Ku janë ata që janë vizituar për hatrin tim dhe janë përkujtuar dhe ulur vetëm për hatrin tim. Sot do t'i fus ata në hijen e arshit tim dhe nuk ka hije tjetër për hijen e arshit të Allahut atë ditë. Allahu na bëft prej tyre. Pra ai e do se është vllai i tij në Islam, që beson në parimet e Islamit, i pason dhe i respekton ato. E nëse gjendet kjo dashuri fisnike dhe e kulluar, atëherë ky është argument dhe provë dhe fakt i sinqeritetit të imanit të tij dhe ky do të shijoj me këtë ëmbëlsinë dhe lezetin e imanit. Çështja e katërt dhe e fundit që dëgjuam në këtë hadith të nderuar besimtar është urrëtia e madhe për kufrin, për mosbesimin, për mohimin Allahut. Për ai robi besimtari nuk e pëlqen këtë kufrin dhe urren atë me urrëtie maksimale. Ai shumë sa që urren që të hidhet në zjarë. Pasi që Allah në ka uzuar në Islam, robi du të urrej të rjudhe në gjenjetit, kur ka qëri pa fe, kur nuk fale, kur nuk e gjironte, kur i shkelte urdhrat Allah s.w.t. dhe nuk i shbaronte pra urdhresat e ti dhe binte në ndalesat
dhe ishte rob çfarë ë kafshëron. Do ta urrej kufrin nga i cili Allahu subhanahu wa taala na udhëzoi, na shpëtoi dhe na orientoi për në iman. Për këtë ar kemi shembuj të sakrificës të sa e sa besimtarve tek Allahu që kanë preferuar që të hidhen në shkatrim kur janë vendosur përpara zgjedhjes, zgjidh o Islamin ose për shkatimin, zgjidh o Islamin ose do udhësh në zjarr, zgjidh o Islamin ose drejtim në vdekje. Ka pasur popull të tërë që kanë preferuar që të dënohen, dhe të japin fund jetës së dunia, por se me iman dhe jo që të kthehen në kufër dhe në fe mohim. Ashtu si na ka treguar Allahu subhanahu wa taala për historinë e njerëzve që quhen ashabul ukhdud, banorët e hendeqeve. Ka thënë lartësuari: "Qutila ashabul ukhdud an-nar dhati al-waqud, idh hum 'alayha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud, wa ma naqamu minhum illa yu'minu billahi al-'aziz al-hamid." Po Allahu lartësuar në këtë ajet në surën Al-Buruj thotë: Malkuar qofshin të Zotit të hendeqeve, pra ata që hapën hendeqe për besimtarët, me zjarin plot lëng gjekse, kur ata që ndronin të ulur mbi të dhe dëshmonin ato që po bënin me besimtarët, dhe ata nuk u hapmorën mbi ta mbi besimtarët, vetëm se ata besonin tek Allahu i plotfuqishëm dhe i lavdruari. Ky popull, populli ose banorët e hendeqeve, e popull përpara nesh, preferuan që të hudhen në këto hendeqe të mbushur me zjarr nga mbreti i tyre, dhe nuk preferuan që të kthehen në kufër dhe në femohin pasi që Allahu i udhëzoi ata në Islam. Prandaj ka ardhur shpreha e selefëve që thotë: "Le mautun fi ta'a khairun min hayatin fi ma'siya." Të vdesësh në bindje dhe në adhurim Allahut është më mirë se sa të jetosh në gjuna dhe në kundërshtimin Allahut dhe në mohimin e Allahut subhanahu wa taala. Allahu na dha përfundim mirë dhe zot. Kjo pra që dëgjuam në surën Al-Buruj është një histori madhështore dhe prekse me shumë mësime pra historive të imanit, pra të besimit dhe sakrificës së papar të besimtarve në rrugën e imanit. Prandaj është detyrë për besimtarët tek Allahu, ata që janë të sinqertë në imanin e tyre, që të marrin prej tyre këshill, mësim dhe shembull. Disa nga dobit e këtij hadithi dhe këtyre ajeteve që përmenden në këtë hutbë të nderuar besimtarë së pari, dëgjuam për ëmbëlsinë e imanit, që është lezeti dhe shija shpirtërore e imanit, dhe këtë e shijon ai tek i cili pra plotësohen këto cilësi që se uron në hutbën tonë. Së dyti, prej sifateve më të shpikatura dhe më të dukshme të besimtarëve është se ata e duan Allahun subhanahu wa taala më tepër se gjithçka. Së treti, padyshim që Allahu i do ata, pra kur robi e do Allahun me sinqeritet dhe zbaton urdhresat e tij dhe ruhet nga ndalesat e tij, Allahu i do ata, si thot Allahu lartësuar në Kur'an: Ja ayu alladhina amanu man yartadda minkum an dini fasawfa yati Allahu biqawm yuhibbuhum wa yuhibbunahum. O ju të cilët keni besuar, kush e braktis prej jush fenë e tij, le ta di se Allahu do të sjellë disa njerëz të cilët Allahu i do ata dhe ata e duan atë. Këta janë të butë dhe të bërurur me besimtarët dhe janë të ashpër dhe të vrashë me besimtarët. Të janë cilësit të tyre. Allah në bërë për tyre. Pra dhe gjuam që Allahu i do ata dhe ata e duan ata. Allah në bërë për tyre. Dhe në këtë pra ka refuzim për ata njerës të të vjurë në muslimanve që e mohojnë për Allahun këtë cilësi. Pra ja mohojnë Allahu cilësin e dashurisë për ropë dhe për krijesat e ti. Së katërti prej dobive, pa dyshim se në lidhje në njeriut me njerësit si që t'juam, kjo lidhje, kjo dashuri, duhet të ngrijet mi bazët të shëndosha prej dashurisë Allahut dhe miqësimit për hatër të ti, subhanu t'alë. Dobija e pes prej dobive është, se prej dobive dhe dashurisë së pastër, për Allahun është që njeriu, në përmjetë saj, pa kush është shpërblimi i kësaj dashurisë do të tonë ju, është se me të robi shion dhe prek dhe ndjen ëmbëlsin e imanit. Allah në bërë për tyre. Së fundmi nuk mund të lëm pa përmendur ngjarjet e dhimshme dhe gjahun e muslimanve të pafajshëm që po derdhet në tokën e dashur dhe në xhaminë e dashur të muslimanve, treta xhami
e shenjtë mbas Mekës, Medinës, është Xhamia e Kutsit, dhe i gjakun e pafajshëm muslimanëve, qofshin ata të vegjël, ata nuk përkursejnë as fëmijët, as spitalet, as gratë, pra nuk përluftojnë vetëm muslimanët e armatosur, dhe muslimanët e armatosur pak, dhe dobët por se nuk përkursejnë as civilët. Dhe pa dyshim që kjo padresi do të kthehet në shpinat e rrëmën në kurjeset e tyre. Sepse Allahu subhanahu wa taala ka premtuar se, siç ka thënë, wa kana haqqan alejna nasrul mu'minin, dhe është hak detyrë e jona që ndihmojmë besimtarët. Ose muslimanët do të pajisen me cilësitë e imanit, në Kuds dhe kudo. Dhe thotë Allahu subhanahu wa taala, in tansurullaha yansurkum, nëse ju e ndihmoni Allahun, ai ju ndihmon juve. Dhe është detyrë për gjithë ne që ta ndihmojmë fenë Allahu subhanahu wa taala, duke zbatuar atë. Ta ndihmojmë fenë Allahu subhanahu wa taala duke zbatuar urdhrin më të madh pas shahadetit, që është namazi. Ku janë muslimanët që të luten për vete dhe për vdesjet e tyre në kusht të namazit e sabahut? Ku janë muslimanët namazin e drekës si këndisë akşamit yatsis? Ku janë muslimanët zbatimin e urdhresave, largimin nga ndalesat? Ku janë muslimanët në kapjen mbas librit të Allahut dhe pas sunetit për rrezë ram, që Allahu i përgjigjet lutjeve tona? Dhe ku janë muslimanët po jemi edhe të mangët dhe kopras në lutjet tona? Nuk duhet t'i harrojmë vdesit tanë, në motrat tona dhe fëmijët e muslimanëve në Palestinë dhe kudo. Sepse ndoshta një dua e pranuar është më mirë dhe më e dobishme për ta se sa 1 miliard që ti çon, apo sa miliona lekë që ti çon për ta. Një lutje e pranuar tek Allahu subhanahu wa taala në namazin e sabahut në xhamat, apo ngrihesh namazin e natës e kujtohesh për ta, apo kur ia agjërueshëm që agjëron tonë të njëjtë, ata që agjërojnë tonë të njëjtë, apo ditët e bardha, lutu përpara se të qesh i ftar për vdesit dhe motrat tona dhe fëmijët tanë në Palestinë. Dhe lutu kundër armiqve dhe zullumqarve që po i dëmtojnë ata, vetëm se janë musliman. Pra çështja e Palestinës nuk është çështje toke, nuk është çështje gjeografike, po është çështje është përplasje midis islamit dhe kufrit. Sa shpejt u bën bashkë jo besimtarët për t'i mbështetur që futet me alat të tyre krishterë? Ku janë muslimanët? Prandaj ne si popull mos qortojmë prinsat tanë e imamarët tanë, po gjithë se cili le të bëjt detyrën e ti ka shivdhësve ti musliman në Palestinë dhe kudo, të lutet për ta. Ndoshta lutja ti ishe pranuar dhe është afër të Allahu subhanahu wa taala. Lutu për vdesit dhe motrat tona në Palestinë dhe kudo ku ke shtajtohen, në Kashmir, Myanmar, kudo ku bën genocide kundër muslimanëve, vetëm se thonë Rabbun Allah, Zoti i adhuruar i është Allahu. Pra, si që gëzohemi për gëzimin dhe harenë në muslimanëve, duhet pikëllohemi dhe të i dhërohemi për pikëllimin dhe për vujtet e tyre. Por se, jini të sigurt se i gjaku i tyre nuk shkon dëmë, të vdekur dhe tyre lusë Allahun që t'i pranoj me dëshmorëm, fëmijët e tyre lusë Allahun që ditë në logaritës të imani përdore, prindër e tyre që kanë bërë durim dhe kanë bërë sabër dhe t'i fusin gjenet dhe larta. Por se kjo është mësim për të gjithë ne. Se sot po hidhen bomba mbi vëllezërit tanë, muslimanë në Palestinë, nëse mund të hidhen bomba mbi kokën tënde, mbi familjen tënde, robi Allahut. Ndaj, të nxjerrim në pa dhe dukje shembullin, ku thotë pejgamberi selam, thotë methelul mu'minin, shembulli i besimtarve, fi tawadihim wa ta'atufihim wa tarahumihim, në dashurinë mes tyre, në lidhjen mes tyre dhe dhimbshurinë mes tyre, thotë kel jasadil wahid, është si shembulli i trupit të vetëm. Kur ankohet një gjymtyrë e trupit, gjithë trupi merr pjesë me se, me pagjumësi dhe me temperaturë dhe me erë. Pra po marrim ne pjesë në dhimbjen e vdesëve tanë Palestinë, dhe kjo jo duke sharë, duke mallkuar, duke ofenduar. Ngri duar nga Allahu subhanahu wa taala dhe lutu. E lutë Allahun që t'i ndihmoj vdesit tanë muslimanë e Palestinë dhe më gjesh, t'i pranoj të vdekurit dhe të rënë në pyrë prej dëshmorëve, t'i kuroj të plagosit dhe tyre, t'u japi e tyre ndihmë dhe t'u japi përqëndrim ka shi armikut të tyre dhe aleatët të tyre besimtar. E lutë Allahun që t'na tregoj të shpejti pushtetin dhe fuqin dhe ndëshkimin e ti mbi armisht e ti, armisht e islamit, armisht e muslimanëve, dhe lusë Allahun në amëshiroj neve dhe vëzit tanë në Palestinë, dhe se putë mi rëbë të Allahun të shtojmë dhe të dëngëmë salavate i pejgamberit tonë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, që në ardhurë Allahun Kurani, që në thotin Allahu me leike të ujusallune ale nëbi,
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Vërtet Allahu dhe me lejkët e ti, e ladrojnë së shumë të pejgamberin, o ju të cilët keni besuar, dërgoni mbi të salavatet dhe selamet shumëta. Dhe thotë profetit selam në ditën e sakt, kush dërgon mbi mua një salavat të vetëm, Allahu dërgon mbi të 10 të tilla. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama sallaita ala Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, innaka hamidu mazid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka hamidu mazid. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انصر الإسلام وعز المسلمين. والله بموى إسلام ذلك نيوي مسلمان واخذوا للشرك والكفار والمشركين ذا بوشتروا الشرك ذا يبسمتار ذا يضيتار. اللهم انصر إخواننا المستضعفين للمسلمين في كل مكان في فلسطين وفي غير فلسطين يا أرحم الراحمين. اللهم انصرهم والله بموى يتع والله يبيا تلا سكسس përqëndroj zemrat e tyre në islam dhe na mëshiron neve në ata. Subhanakallahu bihamdika, shëtëmën la ilaha ilant, astaghfiruka wa atubu ilaik.